Unë nuk jam politikan, po unë më lejohet me kritiku politiken sa ku i konsideroj që kanë dallash. Kështu që unë konsideroj që ata duhet me bëhë shumë atyre. Unë, kërë kemë bisedu, qëshën me ju, zoti Musliu, qëshën e banis shodës, duke më thonë, të gjitha, edhe Prishtina, edhe Tirana, edhe të gjitha qendra tjera, jënë në plan të dytë, Lugina Preshevës për mua është në plan të parë, që duhet platformë, sistem komplet tjetër i përgrajes, edhe i dime se ju keni nevojë shumë. Unë e ju po bëni maksimumin që mund të bëhet, edhe unë uroj shumë që ju të vazhdoni, qëndroni të fort, se është shumë rëndësishme, është tragjike në qoftë se vetëm një njerëz shpëngulet gjatë një viti i pikturë. E para është për me i mbajt njerëz në qoftë, se pa njerëz të tokë asë dynë ku gjatë. E kam plëmu Serbia, mas pare këtë varazapit që kanë thonë djepi Serbisë Kosova, edhe po djepi... Ju kam prisë shumë tjetë. Fëmija që tërkuje djepi jëtë nuk shitet ma, mund është me shitë një kohë në atë rrënë për sëndër që të shkë gjatë, që shumë këzdroj që ma e rëndësishme është qëndrimi të të droje, e perspektive, për me qëndru njerëzit, duhet me kryu perspektive, për me kryu perspektive në politikat, unë konsideroj që politika e Luginës Preshevës është e pafuqishme më bëhë diçka nëse ka përkrojnë e një qeverive të shtetë. Po është pak ndryshime, shumë pak ndryshime po është. Dore zërë, që ka mëjtë më këtu, fshatë që ishë rritë pak, ma shumë. Unë kam dëshirë që kërë vim 28 në dojnë tjetër me pa ndryshime pozitive në këtë fushat, edhe në besë që kjo do ndohë, se me vëllënet në ju kjo më ndohë. Vëllënet është maj madhe, tjerë tonë dhe mi barë gatë. Ndryshë është Shqipëria, ndryshë është Maqedonia, ndryshë me Sërbë. Edhe takimin e po që e kemi e bolë në të forin, se kemi pas ofertë në vijë për Turqi, është ma e ullës, ma në vëshme është më e nënë që më të përshemë dhe me vejtja. Të e ditë stotë, të e ditë momentin që ka një vojë spaku, një ditë të i bashkojnë gjithë qëtore, të bashkojnë me njërë. Edhe kjo ditë që po i bashkojnë të kënë qëtore, të i thajnë edhe për kënë atë që simboli këtore është të ndaluar, me ditë, të vizje të vëtë në vëtë në vëtë pikrisht, këtë forë për thajnë atë edhe të disonë në sajtë jetë, sepse ka ndryshu ligje, zdo kënë në botë të ndryshu në vëtë. Nuk mund këtë vazh me vazhdu që zdo e të nëjnë, por me gjitha do të vinë të mundi edhe skeqës. Mendoj se kështu pashkarisht. Dhe ta mund të keqen edhe me Kosovën edhe me Shqipërinë. Në duke që pak tjere. Se qdo e do këtë organizimet, atë në duke një komedi salë. Në rëndësi për me jetë, në rëndësi janë që jemi në sot në duenë pashkë me Kosovën. Sepse ju përfajsoni Kosovën. Shtetën e Kosovën, përfajsoni Shqipërinë, Maqedoninë. Sepse këto jemi zbashkë sot, ta kalem një ditë një, ditë feste, edhe në mirë dhe një tesë për të festojnë këtë feste. Një fajnë. Këto! Спасибо.
me kja mërë të po që me duar, iku duke fluturuar, natë e zis, e estimetës, ardi ditë e shenë në duar. Po shqiparët e gëzuar, ndje i zërin e trupetës, duke u shtuar e gjumuar. Haj, në fjorën e të gjuar, lidhe si gjoj i pletës, shqiptarët e gëzuar. Prandaj, pëjnjute pa përfunduar, ditës së njëzët e tretës, kësaj ditë të shënuar. Sepse, këshu pa të përruar, goj e artë, e zotit, vetës, se sa jemi të shëruar. O maj kohë që këshkuar, erdi dita e 28-ës me flamur të koqë në duar. Erdi dita e muaj të nëntuar, me syrin i cili vëshkon gjithë qka, ardi dit e shëruar. Po kushe dha për të kreptuar, ditën e 28-ës këtë dha të shëruar, por me gaz në praharuar, po të dhe vetohen pra të jetë, o flamur i kastriotit, si ushtari e që nisët në bedej, pa u hamendu në shtë stin të motit, se më pullin për ty në qakën tim në ndje. Ti e buka, krypa e qëto shqiptari, djeli e hëna që nga prend dhe nga përcjel. Me malë dhe brengë të përvëlluar amilat, të nënave që farë e shqipës nga kanë djeli. Ti flamur i mburjes atë dhe u të në malë, me shriku i valuar, lavë në kanë është përvëlluar, duke shkelur ku vinë dhe flakën që të garë, të e disë ndarë nga të huaj e pa. Govin me sturës, me shpirë të bekuar. Të dashur, shqiptar e shqiptare të luginës për shemën. Të dashur, kryetar i këshillit kombëtar, zoti Jurus, në shtiu, kryetar i komunës për shemën, Centër Lip Parifi, drejtorin artistik të ansamblit, kombëtar Shota, dhe ju gjithë pranishëm. Jemi mbledhur shënuar bashkërisht festat e nëntorit, festat e nëmër të cilët në bëjnë të ndihemi krenar që jemi shqiptarë. Urojnë që këto festat e jenë të pafundme nga gjithë historisë, sepse e para është nëntori së ndërbërë, nëntori parë Ismail Gjermani në Vlorë. Jo më shumë se para 103 viteve, kur edhe shpallet movecia e Shqipërisë. Festat e nëntorit vazhdojnë akoma më vonë, në nëntorin dhe ditëlindjen e komandantit legjendar Adem Jashari, në daljen skenë të ushtrisë qytetare të Kosovës, në daljen skenë të fuqizimin ushtrisë qytetare Preshevë për mosë në Medvedë, dhe qka gjithmonë shqiptarët në përpjekje për identifikimin e tyre. Atëherë, to tupime të përbashka Preshevë për Janoce Medved në këtë nëntorë janë me mesaje paqëdashme, mesaje që nisen drejt autoriteteve të kombit Republikën e Kosovës dhe të Shqipërisë, duke i tregu se dhe këtu në për Janoce në Preshevë në Medved ka shqiptarë, ka shqiptarë që duan pa tjetër në rinjën e tyre. Mu kujtoj se mesajët nisen edhe në drejtim të autoriteteve ndërkombëtare për ti tërheqë momentin se dhe shqiptarët e trojeve Preshevë për Janoce Medved janë autokton dhe duan identitetin e tyre, identifikimin e tyre me këtë simbol kombëtar. Janë mesajë paqësore që i nisen edhe autoritete
shumëzije që mëri. Rëp, flamur i kontar, rëp, popull i shqiptar, zuar të papetet e mëtori. Festa është e gjithë shqiptar. Sot ne kemi fest, por sot ne neve në kemi nderuar. Kemi nderuar Kosovën, kemi nderuar Shqipërinë. Kemi nderuar të shqiptarët, edhe ata në Amerikë, edhe ata në Australi, edhe ata në Bruxelles, edhe ata në Gjermani, edhe ata në Medvej, Preshet dhe Bajonës. Ne nuk po kemi mundësi të festojmë ashtu si çdojnë shqiptarët. Por, jemi të pindu, se Shqipëria, antare e NATO-s, se shpejti edhe antare bashkimit e Europian. Në Kosovë të varëm, me pretendime futët në NATO, do të jetë edhe një lëvin e fort. Andaj, urime të jetë. Urime se Shqiptarët të meritojnë, do shtë edhe më shumë në vëdhin të përshemës. Por dhe kronisu në fakti se situata e tjilë është edhe në Kosovë, andaj ne shpëzëm rastin me të vlesme në Kosovë të jurojnë këtë ditë 28 në ndonë. 103 vjetori në pavarësisë shtetit Shqiptar, 7 vjetori në pavarësisë shtetit Kosovës, 60 vjetori në lindjes së komandantit të Temeshare, një shumë festat e tjera, urime dhe shumë urime, për në vetë. Sot është një ditë veçantë për pjesën tonë nga vitale të popullit shqiptar, sepse kjo pjesë e Shqipërisë, ky vend ku nisen shqiptarët, është vend ku duhet të mbrojtur këtu me dinjitet. Ju shqiptarët, kudo që jeni sot, jeni të bashkuar. Sepse kjo fest nga bashkon gjithë me shqiptarëve, ku do që jemi, Shqipëri, Kosovë, Maqedoni, Shqipëri, Maqedoni, kjo fest është fest kombëtare. Nga muri, ku do që valon, aty jam shqiptarë dhe aty festoj mërë dhjetë festë. Sot, shota erë bashkë me Kosovë. Sot Kosova është në Kosovë lindore. Kjo të kjo përfaqësim është edhe Shqipëris dhe në barë Shqiptare. Ku do që jenë ata? Sepse është fest e Shqiptare. Dhe kjo tip, jo vetëm që në rritë mjohë në muri Shqiptare, po edhe shumë jetë të mërë në shekur. I shpallë të mali, Skënderbeu, atë një ashari u shtritë të cilët dojnë në skejë, edhe në Kosovë, edhe në Kosovë mundore, edhe në Maqedoni, kjo është të poptimi drejtë zidës për kjetje, për qenë shqiptarët bashkuar, shtu që në mitit dhe qenë bashkuar, këto që janë shqiptarët, sepse nuk ka forë që mund me nërë rrugën e bashkimit këndarë. Edhe kështu bashkërishë, me këto flamurë sot që përbalojë, në lukinën e Preshevës, është ditë feste, ditë duhet të regurë dhe faktore në kërgarë, sepse këtu ka pasë mund, ka të shmonë, dhe këtë gjakë nuk shtetë, po vëllonë për gjithë në probleme e shqiptarën. është moment të i koha që pëtisohë shqiptarën, të unifikohë shqiptarën, Shqiptarët i bashkon vetëm bashkimi i përbashkët. Atëherë dhe të bashkomi në Tiranë, dhe Tirana është jo vetëm një pikë e cila i bashkon kudo që janë shqiptarët. Urime, gëzime, kudo që janë shqiptarët. Nga veri në Shqipëri, në Kosovë, në Maqedoni, Lukinë, Preshevës, kudo që janë urime dhe gëzime. Zotë i shërtet gjotësë, për nështë të
këta gjithve, burime ishte të nëzumri festa ma e madhe, ma e madhe e jona festa e kamarë. Jemi të lumtur që jemi sot në Bujanas. Jemi të lumtur që jemi në Bujanas të Shqeves, edhe unë besoj që kjo është obligim të moral, profesional dhe kumëtar, jazon në shota, gjitha institucionëve, profesorës, kulturës, qoftë Kosovës, qoftë Shqipërisë, që bashkarisht me ju në festojmë edhe ndihmojmë se në pak një bindjen e moralin dhe në bajtjen gjallë të shpirtit të shqiptarëve edhe natyrisht të gjenisën e qytetarëve edhe për afoqin për dorë të ndërruar përshëndetje veçan për zotin Mustafa, për zotin Arifi, për zotin Mustafa, cili është të thëmë në thojë za fajtori kryesorë se sot të jemë në sot një këtu, pra si se kjo ishte i pari që naftoj për Arifi. Edhe unë shpresoj shumë që kjo shota të tjetër ma shpesh në Bujanas, në përshem edhe në Medveç, pëse jo, edhe të mështëm se bashkë në gëzuar, edhe me një dorat modeste, e realisht është shumë modeste në përse me miljuhet që morëm nga Kultur Ishit Nacional. Thome shota vit në kaluar ka kërtuar 50 vjetorin e eksistencës, për këtë rast ka botuar një monografi për 50 vjetë të jetës e saj, edhe do t'ja dhurojmë Këshillit Nacional të Shqiptarëve të Trëmbirës.